Unë të lidhem tani me Parisin. Aty është Genc Burimi. Shpresoj ta kem Gencin në linjë të drejtë për drejtë. Ja, ku është Genc? Përshëndetje. Mirë se erdhe në program. Përshëndetje, faleminderit. Më ka bërë kam lexuar një shkrim të tëndin relativisht të fundit. Më ka bërë një përshtypje të jashtëzakonshme. Ishte një analizë nga ato që do ta kishin pasur zili gazetat më të mira të botës për një vend i cili jo domosdoshmërisht e dashuron analizën. Pyetja ime është private dhe e një karakteri të solidaritetit profesional. U publikuar në Shqipëri, si ishte reakcioni? Nuk di të përgjigjem. Pra nuk pati domosdoshmërisht një entuziazëm për ta publikuar, analizuar, përhapur dhe nxitur debatin popullor. Ja. Okej. Mund të flasim sigurisht me shqiptarët, jo. Unë zakonisht nuk kam asnjë problem të botohem dhe të pritem, por ishte një shkrim në të cilin goditja qartësisht politikën aktuale të SBA-ve në Shqipëri dhe kontradiktat që përmban kjo politik, sidomos unë ja vë gjithçka në kurrizë një jurikime, sepse me atë po rastisim sot në një stad ku ajo po krijon shumë konfliktualitet në politikën e bërë shqiptare, që s'kishmi nevojë. Ishte një politikë shumë konfliktuale, por edhe njëherë me provojnë që kam, në 8% të vëtëve të botës, Amerika nuk sillet si në Shqipëri. Mund të kesh aleat, por si që thoshtë edhe Golish, vëndet nuk kanë aleat, po kanë interesa. Kështu që ky parim... Dhe interesat nga njerë mund të jenë të një anshme. Absolutisht, merë një për shumë një... Shikoni një rast konkret. Ky aleat ka që fuqishëm, si Amerika. E ka problem Amerika sot të imponoj Greqis të njoj Kosovë. Se në të bërë? Është gjë më për mua më e thjeshtë, më normale, më pse pas ka 5 vende në Evropë, të cilat varen nga, si themin shqip, nga umbrella, nga çadra nukleare amerikane për mbrojtjen e tyre, qoftë Spanja, qoftë Greqia, qoftë vendet e Evropës qendrore që nuk njohin Kosovën. Përse këto vende nuk sot imponohen nga amerikanët, nuk kërcënohen që të njohin Kosovën? Gens, ka interesa që do të mos kujtojmë se ne jemi aleati më i madh amerikan dhe mbase lobby grek është më fuqishëm se joni. Jemi ne shqiptarët që vetë kondicionohemi me një aleancë të përjetshme dhe të pazgjishme me Amerikën. Asnjë mënyrë jo. E pam ku mund të shkonte për shumë politika e një Trumpi që ishte për ndarjen e Kosovës. Nuk e dim çfarë do të thotë Kurtit kur të shkojë në SBA i dashme. Nuk e dim. Shiko, duhet të qëndroj pa këtu, nuk e di sa, jam i bindur që je, si që je i ndjeshëm dhe shumë i vëmendshëm për zhvillimet në Shqipëri, duhet të them për një zhurmë që po bëhet në sekondën që flasim në hapësirën ashtu quajtur online, e cila është ashtu kaotike, zhurmshme, paregulluar, terroristike shpesh, dhe natyrisht shpesh herë krijon idera totalisht gabuara për atë që ndodh në vend. Një nga diskutimet që po bëhen sot në Shqipëri është që një pjesë i thot pjesës tjetër, i flet pjesës tjetër, duke e bërë me gisht për një lloj anti-amerikanizmi të kësaj, meqense kjo pjesë ka bërë kritika ndaj sjelljes ambasadoreshës amerikane Yuri Kim në Shqipëri, që sipas informacioneve që vijnë nga media, thuhet ti ketë bërë shantazh shefit të zyrtar të opozitës zotit Basha për largimin e zotit Berisha nga grupi parlamentar dhe nga skena politike shqiptare. Në qoftë analistët, ata që ndoshta mbajnë anë në këtë ngjarje dhe përse të mos mbajnë në një kuptim, tregojnë për disa fioritura, ngjyrime shumë interesante raport me sjelljen. Tani, ajo që dua të të pyes ty është, si është, duke pasur parasysh Francën, qëndrimin e saj, ngjarjen e barrakudave, tërheqjen e ambasadorit dhe një qëndrim totalisht të hapur që Franca ka patur për t'i thënë Amerikës gjithçka që ka menduar gjithë jetën, bashkë me qytetarët e saj, nga cilët njëri jeti. Kjo historia e... Sa të shqetëson ty, kjo historia e anti-amerikanizmit në përgjithësi? Është kjo një gjë për cilën flitet? Është një gjë reale e matshme? Çdo thotë jesh anti-amerikan ose pro-amerikan? Si pas konceptimit të në studios. Kjo fjallë në Shqipëri apo në planet? Unë po them në Shqipëri. Në Shqipëri. Po, kjo, ata që e bëjnë të proces, shëndërojnë vetën. Sepse pikërisht, dhe në kohën e regjimit komunist, për këto gjëra në akuzonin.
Kur ishim mik me Bashkimin Sovjetik e një anti-sovjetik, kur ishim mik me Kinën e një anti-kinez, si ishe mundur sot që ka Amerikë sot të na kthejnë një autocensur, që shtypi sot të mendoj dy herë përpara se të mbetoj një artikull kundra ambasadorës amerikane. Është një çmenduri, jim 2021-shin. Pra Amerika sot po na fut ato vlera të mbrapshta që i munduam si hodhën poshtë. Nuk duhet mendem kështu. Shikoni, arritëm dhe i bëm një proces si në kohën e McCarthy's në Amerikën e 50, i bëm një proces i Lirmetës dhe të tjerave, dhe nga që ai po prishte partnershipin apo nuk ishte amerikan, ishte për rus. Po ku është parë kjo? Ku është parë kjo? Po mund të jesh sot në Matezi keni një parti që fitoi zgjedhjet apo jo për serbë, për ruse. Po Matezi është antar i NATO-s. Është thelbi i demokracisë. Unë se fare mi mund të vinë në Shqipëri të krijoj një parti politike pro-kineze. Të them, që bëj një partnership me Kinën, Kina më sjell më shumë dollar se Amerika. Si që solli Kina 3 miliard euro dollar Greqisë duke bler portin e Pireut, pse mos ia shes portin e Durrësit? Kinës po bën një provokim shqeto. Po janë demokraci? Jam në demokraci, kam të drejtë ta them, nuk jam atë amerikan. Edhe një herë, vendet nuk kanë aleat, kanë interesa. Amerika sot është aleatin më i madh, më i fuqishëm sepse s'kemi të tjerë. Po sot Shqipërisë i duhen jo ushtrira, jo mbrojtje, jo natura, i duhet zhvillim ekonomik. E pat raportin e fundit të një statit, sa të rinë polon në vëndin. Dhe dje një intervist Edi Rama në Liberacion në Francë, nuk e di nëse u komentuar në Shqipëri apo jo, a i bën gjithmonë atë muzikën e ti, refren e ti, në çdo media që ka dhënë, për Afganët, Afganistanin, duke thënë që kemi strehuar qifutët, që Afganët ishin, këtën e të praza bajate, sigurisht. Dhe fund fare, ky gazetari i Liberacionit i thot, po ju thot, jeni i re të vënd që eksportoni refugjatë. Si prisni refugjat? Kjo ishte pyetja e durë. Ktu duhet ndaluar si ishte përgjigje e Tiranës. Sa në të gazetë që do presin 4000 afgan, fillojnë me 500, 1000, 2000, 3000, 4000. Po këta njerëz ku do punojnë? Shqip nuk klasin, pa punësi ka. Këto debate duan debate ekonomike. Debate që tani po merret, jemi apo simi anti apo për Amerikan, po çfarë duhet Amerika? Amerika s'punon shkem. Tu do të përgjithuar debatë, atyre njëzë që dhe njënë ati Amerikan, dhe vëjnë i debatën. Ndërko... Se janë ati Amerikan, janë pro-shqiptar, unë dua Shqipëri dhe ratë parë. Dhe Gens... Në kone Trumpit nuk isha pro-Amerikan. As unë, as francezi, as spanjoli, 90% e botës nuk ishin pro-Amerikan në kone Trumpit. Se përse qeverit shkojnë, ndryshojnë. Vëndi jotë njëret, për e Shqipëria. Nuk okay. Ishë Amerika. Dhe një juri kim pas një viti latë të pas shkonin këtë të bëndë, se zoti Lu, u harua Luja, u kujtohet Luja, u harua Luja, do harohet kimi. Për fat të keq ne kemi një lloj, kemi një trajtim në të folurën e përditshme për të cilën ne mendojmë që është e parëndësishme. Në të folurën e përditshme ose në të shkruarën e përditshme, ne mendojmë që e bëjmë pa e hedhim batutën. Por ndërkohë ka njerëz në Shqipëri që kanë padyshim ndikim dhe ka njerëz që shkaktojnë ndajin, sidomos ndajin, si më thënë dasia në këtë vend tani ndasia politike është bër kaq e madhe se ai ka kaluar pothuaj të gjithë frikën që kemi patur në vitin 90 për atë që do sillte ka një kapitalizëm i shëndetshëm demokratik në Shqipëri. Kjo më çon mua në pyetjen e fundit. Kryeministri Rama merr mandatin e tretë. Unë e shoh kryeministrin aq relativisht pak sa e shoh në kuptimin që ta studioj. E shoh kryeministrin relativisht të qetë me të njëjtat mënyra të foluri, pozicionime dhe krijime të disa artificave të cilat i ka pasur në mandatin e parë, mandatin e dytë dhe në mandatin e tretë, që është e guximshme për një kryeministër që është e guximshme dhe një kuptim arrogante të propozosh tre herë të njëjtën gjë dhe askush të mos të thotë asnjë gjë, dhe fat padyshimi i tij. Dy gjëra kanë bërë përshtypje këtë javë. Një është një agjenci o si ministri do të them e informacionit që nxiti gjithë farë lloj pandehmash dhe hamonësimesh. Jo e ka me këtë, jo se ka me këtë, jo do bëj këtë, jo do bëj atë dhe një ndoshta agjencia, ministri, nëse do të mund të quhet kështu, e donacioneve që mendohet që do të udhëhiqet nga o drejtohet nga një bashkëpunëtor i afërt i zotit Rama, shumë i kritikuar në të kaluarën për keq menaxhim e marrëdhënie me korrupsionin e kështu me radhë. Pra, nga njëra anë marrja në dorë e parave që jepen, nga njëra anë shtrëngimi në dorë i informacionit ndoshta me të vetët, se ai nuk e ka me mua personalisht, jam i bindur, krijon këtë ndjesi dhe këtë analizë, si e lexon ti në mënyrë të shëndetshme dhe pa inat?
duhet një precizion, çfarë është donacioni? Të parë në ndoqja, krijimin e një ministri është të gjitha të gjitha donacionet që vijnë nga jashtë ose nga brenda, grumbullohen në një vend dhe pastaj ato i jepen, si më thën, grupimeve, për shembull, të gjitha donacionet që vijnë për tërmetin nga qeveri të ndryshme, grupohen këtu dhe pastaj din se ku i çojnë, si i ndajnë, pse i ndajnë dhe si. Është pak e turpë. Nëse, pika e parë, krijimi i një ministri informacionit, shikoni, nuk habitëm. Dhe Franca në vitet 70 e ka patur, që quhet, ka qenë ministria e de gol informacionit. Nuk habitëm, po ajo që e kemi të sot fort në demokraci, dhe dhe kohën e pokën e rrjetet sociale, është se televizionin si juaj, televizionin private, arrin dhe e tërheqin publikun më shumë se televizionin Ramës. Për kundërzi, aty ku të jemi neve shumë vigilant, është se Rama nëse krijon një ministri të tillë, mos të pengoj gazetarët e televizionit private të bëjnë punën e tyre. E kam fjalën përkrisht me afganët, ku erdhën gjatë natës me avion në Shqipëri, u ndaluan gazetarët e televizionit private të shkonin në aeroport filmonin. U dhan vetëm pamjet që servirte televizioni i Dramës. Kjo është e papranueshme. Këtu duhet të jeni zonjë jurikimum, të flasim për këtë punë, të flasim për të njerëzit. Kjo nuk lejohet, po të krijojë mesi propagandë të krijojë. Kush e shoh? Në Francë keni 10 televizione publike dhe 12 publike. Majoni zhvot i ka më shumë. Të ti kem. Gjo se shikuesi preferon privatin, është se privatin ka më shumë të cilësi. Është cilësi, është konkurencë, është tregu i lirë. Kjo së prikson. Dhe njëra e prikson është pikërisht pengimi i punës e gazetarëve normal. A që prikson është pikërisht presioni që bëhet pronarit media private, të cilët mos bëtojnë artikuj, mos të bëjnë reportaje, kundra qeverisë. Kjo ndodhë ju, më duke të agoni, së që ndodhë, apo jo? Një farë mënyrë që diktim... Ndodhë shumë më shumë, në fakt, për të vërtetës. Kjo është një silur shkatrimit eksistencës. Por... Pa, mba ti për njësi, e dira ama, mba ti për njësi, sot që se do t'i shpërbrejmë edhe, zotit, një harë vajemrin, të agonit, të... Beketi. I shpërnar. Beketi, po më falim. Kjo se e ka fituar 2 milion e euro në arbitraj, që dhe paguajmë ne në taksa tona, kush më përgjësi? Kush më përgjësi? Do më nëjë, e dira ama, flet për një kod etike, për ministrat, a të gajasemi, për kodi, jo etikes, për kodi gjepit, paras, a i nuk e respekton. Kjo është shmënduri. Dhe nëse flasim ne parante Amerikan, të duon një opozitor fort, të fuqishme, media, shtyp, shëqeri civile. Kjo duhet. Pa da i sot, a i sot mbretëroni qetë, se sot me vete kam përëndimin, me vete kam përnarët e medjave private që i nështroj, se i bëj kontrolët fiskale, pra është një soft power për një mega zotë e diktaturi që për kryon, për një mega regjim autoritar. Është shënduri, dhe asin nuk kret. Asin se hapon, kjo përndot në Serbi, kjo përndot në Shqipëri, në Maltëzi, në Maqedoni. Pra ndaj sëtë nuk do përëndimi t'ju integroj, dhe me t'a integroj. Pikërisht se jemi një vëri me zez në përëndim. Balkanë Shqipëri me zez. Vucic, Ram, Gjokanovic, Maqedoni, të gjithë një soja. Janë njërës që nuk i ndajën pushtetu për në vite, janë njërës që përpër me dorë të hekurt, dhe kanë si udhëheqje shpirtërore Erdoganin. Si duhet ne në Francë të ndajmë këto vlera me ju në Shqipëri? Është pa mundur. Okej. Gens, falenderoj me gjithë zemër që ishe pjesë në program, Gens Burimi.